Good morning! Today is mommy's uh, 30 birthday! Sa po kemi nisur ditën, unë po ndihem pak me grip, por thonë që këto janë për të larguar të gjitha energjitë e këqija dhe për të filluar një dekadë të re me plot energji të mira. Um, nuk kemi vendosur akoma çfarë do bëjmë sot, por do ju tregojmë se çfarë dhuratash edhe çfarë gjërash të tjera kemi marrë. Yes, yes. Edhe këtu ishim duke bërë prova um, për një reel në Instagram. Birthday girl. Uh, kalum shumë mirë dhe bëm shumë qef me gocat. It was so funny. Edhe më në fund është më shtypi Erina. Po ja, avash avash e realizuam dhe doli një video shumë e bukur. Um, Pritë të qenë. edhe Po qenë muzikë. Ja, gocat janë këto tani. Sig sigurisht kishte edhe grerza, se s'po më linin këto grerza që ta bëja videon. Shife si vim vërdall nga kamera, nga që ishte edhe torta aty prandaj. It's a little Edhe kështu e realizuam, do me thënë, doli një super video për Mos, këdo që është kurioz dhe shkoni në Yes. Instagramin tim Gjeni Kërqini dhe mund ta shikoni. Mm, ja dhe gocat me mjetet e krimit. Fik. E Oh my kapa. God. Ishte një ditë kaq e lezetshme dhe unë kënaqa kaq shumë. Po më e keqja ishte se nuk na ndizej nga që frynte pak erë ose ndoshta ishte vapë, nuk e di, nuk na ndizej qiriu. Shikoni pak fytyrën time. Po po po. Vapë plus e nevrikosur sepse s'po Are you ndizet sure? të flaka. Edhe kështu po, më në fund e ndezëm edhe i frym qirin. Edhe video u realizua për mrekulli. Vine kështu? Pastaj, çfarë ndodhi pastaj të thoni ju? Ne bëm disa foto me gocën time Eloise, edhe disa video, frym edhe qirinjt me mamin. Ja ku është Barbie mamit, my princess. Këndon me mamin Happy Birthday mami. Si the ti Eloise? Thuj mami çik. Happy Birthday mami. U mblodhëm të gjithë pastaj për të fikur qirin të gjithë bashk. Ja ku jemi të gjithë. No, no. Kështu që për ta mbyllur këtë Pastaj, ditë kaq kam thënë bukur, ne në tani po U nisëm shkojmë për në darkë shkuar tek restoranti. në një restorant Edhe- këtu afër. Isha është një restorant turk. Mos harroni të bëni like edhe subscribe edhe shihemi në videon e radhës duke hapur dhuratat. Thuj always thuj like and subscribe. Hmm, thuj like. Bëni like thuj. Thuje. Nuk do like. Nuk do like, po i dum like-ët me mami. Thuj bëni like edhe subscribe. Thuje mami? Nuk do subscribe. Nuk e do subscribe, s'ka gjë, Elois nuk e do, po e do mami. Bye bye.